Wi-Fi falas për studentët e Fakultetit Filozofik të Universitetit Kirili dhe Metodin e Shkup u promovua sot nga Ministri i Transformimit Digital Stefan Andonovski. Ndërsa vetëm disa metra larg nga vendi i qendrës së promovimit të internetit falas, objekti i Fakultetit të Shkencave të Informatikës dhe Inxhinierisë Kompjuterike dhe Fakultetit të Edukatës Fizike dhe Sportit dhe Shëndetësisë po shkatërrohen çdo ditë. Së fundmi këto dy objekte janë shndruar në vend strehim për të pastrehet e madje në njërin nga kulmet janë ngritur dhe tenda nga të pastrehet. Sipas Andonovskit, për ndërtesën e Fakultetit e Informatikës dhe Sportit po bëhet revizion dhe sipas tij pritet që nga viti i ardhshëm të fillohet me rinovimin e objekteve. Ministria e Arsimit ka përgatitur revizion të projektit për ndërtesat e Fakultetit të Informatikës dhe të Sportit dhe shpresoj që pas revizionit të projektit, pasi është lënë pas dore nga qeveria e kaluar rreth 10 vite dhe shpresoj që më pas të filloj procesi i rinovimit dhe pres që ajo të filloj nga viti 2026 dhe 2027, deri në fund të mandatit besoj që do të përfundoj. Sa i përket dy objekteve të lëna në harrejës në muajin maj të këtij viti, u nënshkrua dhe memorandum bashkëpunimi mes Ministrisë së Arsimit dhe Fakultetit të Ndërtimtarisë, që së bashku të inspektojnë gjendjen fizike të objekteve, të shqyrtojnë dokumentacionin dhe më pas të përcaktohen mënyra se si do të vazhdojnë ndërtimi. Ndërtimi i dy objekteve të fakulteteve, atij të informatikës dhe atij të sportit, filloi në vitin 2015 dhe u ndërprej në vitin 2019. Deri më sot këto dy objekte janë lënë në mëshirë të fatit dhe po amortizohen çdo ditë.